është kjo treshja e Dion Haxhosajt në fund të çerekut të dytë, adhuruesi i basketbollit 53-42, rezultati final 11 pikë plus për Pejën pas 20 minutave të para ndeshje e cila dhe hapi edicionin 2020-21 të Superligës së Kosovës në basketboll. Dueli tjetër është duke u zhvilluar në Rahovec, ku skuadra vendase Rahoveci po përballet me Vllaznimin. Aktualisht rezultati është 61-36 në fund të çerekut të tretë. Natyrisht këtu patëm një ndërprerje për shkak të energjisë elektrike në palestër. Po e shohim në ekranet tuaja Dardan Berishën, i cili ishte lojtari i dytë më efikas tek PEA me 11 pikë, 3 kërcime dhe 2 topa të vjedhur me 12 pikë. Më i mirë ishte playmakeri me numër 3, Robert Cartwright, që pati 12 pikë dhe 3 asistime, ndërsa dy lojtarë tjerë, Drilon Hajrizi dhe Amel Kuluhovic, po ashtu shënuan pikë dyshifrore nga 10. Kuluhovici, lojtari qendrës, është afër double-doublet, ka 10 pikë 9 kërcime, nga ana tjetër tek Prishtinasit me 14 pikë të realizuara, më efikasi është Altin Morina, prej tyre 2 treshe, ka edhe 2 kërcime dhe 2 asistime. 12 pikë Arjan Çallaku, 5 kërcime dhe Dion Haxhosaj, të cilin e pat pak më parë me atë treshen, 11 pikë e 5 kërcime, çdo gjë është e gatshme. Dardani do të rivën topin për Albin Berishën, Koshi Morina, Arjan Mehmeti, Dion Haxhosaj dhe Çallaku peshja startuese. Në anën tjetër, Dardan Berisha, Drilon Hajrizi, Kuluhovic, Cartwright dhe Bojku, 55-42, me njëherë në start, shënim i PES, ati ku depërton, atje dere në fund, mirë, por nuk realizon, Albin Berisha e shpëton këte top për një qast Besh Kovaci, por në duar të Arjan Mehmetit. E këthen Arjan Çallaku tek Altin Morina, i cili bombardon për treshen e ti të tretë sonte nga 5 tentime, 66% i sakt nga tentimet për 3 pik, për sëri 10 pik për Pejën. Mirë po përgjigjet në anën tjetër edhe Drilon Hajrizi. Është kjo treshja e dytë Drilonit nga 5 tentime, 13 pik të Drilonit, sa i ka dhe Dardani, i cili i hapi serinë e shënimeve të PES në start të pjesës e dytë. Albin Berisha shkakton faullin e ti të katërt dhe me njëherë largohet, ja lën në vendin Ermal Bojkut. Ky zaventësim vazhdimisht Ermali për Albinin, me cilin po luan sonte treneri Edi Gjellalia. Dhe Arjan Çallaku lanson dhe realizon, është kjo treshja e tretë po ashtu e Arjanit. 15 pikë të Arjanit, lojtarit më efikas tani në parket së bashku me Altin Morinën, i cili ka 17. Ermali po sa inkuadrua në loj, përgjigjen treshe për treshe. Së pari Altini, në atë u përgjigj Drilioni, më pas Arjan Çallaku dhe në anën tjetër me njëherë vjen përgjigja. Edhe njëherë Arjani, 17 pikë të ti, barazot me Altinin për 61-50. Shpejt lëviz topi tani, Ermali tenton me deportim Perovic, kërcim në sulmi ti dhe i e PS edhe një rast për të organizu sulmin. Dardanit deporton Dardani, shpejt lëviz Drilioni dhe këtë her nuk realizon mirë, po Perovic kërcimi ti në sulm, ka shkelur vina ti Arjan Çallaku. Ashtu të regon referi Abe Goçaj. Cartwright bëhet gati për të inkuadruar në loj.
në vend të Beçkovaçit. Dumë të pikë të Kartrajtit në pjesën e parë, tre asistime. 50% i efikasitetit nga loja, Driloni me tabel, e bën këtë shpesh Driloni, përvoja e bën të vetën. 15 pikë të Drilonit, tash lojtarit më efikas tek Peja. Mbrojtje e mirë e Kartrajtit aty, e pengon Altin Morinën. Dardani organizon sulmin, anën tjetër tek Kartrajt, i cili rregullohet atje, dal nga dal, dhe nuk ja qon huq këte pasim Dardan Berishës, asistent tani më i Dardanit, i treti në këte duel, ndërsa me 15 pik Kartrajt, lojtari më efikas, së bashku me Drilon Hajrizin, 2-3-shet Kartrajtit, edhe njëherë, Arjan Qolaku, deportimi ti dhe blokade Drilonit. Arjan Qolaku bukur e pa atje Dionin e hapun. Kartrajt. Drilon Hajrizi. Ufa! Pasim fantastik. Tepër i shpejt atje i Kartrajtit. Asistimi ti për Perovicin. 68 me 50. Një seri e shpejt prej 5 me 0. Dion Hajosaj realizon. Në kontakt atje me Drilon Hajrizin. 68 me 52. Përsia më e lartë e PES, pra 68 me 50. Vazhdon atje Arjani Mehmeti e ka topin. Qolaku bukur prapa shpinës. E kalon Perovicin. Kërkon gabim jo sportiv atje Arjan Qolaku. Do të largohet nga loja Perovic, në loj kthehet Kuljuhovic, i cili ka 10 pike 9 kërcime, i duhet vetëm edhe një kërcim, dhe do të bëhet lojtari i parë në këtë ndeshje, në derbin që në start të edicionit 2020-21 me double-double, Janjeva, për Arjan Mehmeti mirë, po gabon atje, e vjedhe dhe topin Arjan Qolaku, i cili realizon për 68 me 54. Arjan i vazhdon me lojën e ti të mirë, 19 pik, lojtari më efikas në këte duel deri tash. Shkon deri në fund Dardan Berisha, përgjigjet në dyshin Arjan Qolakut. Dion Hajosaj, është kjo hera e tretë Dionit në këtë duel që tentimin e parë huq mirë, po me një herë e ka kërcimin e shpejt, kërcen në sulm dhe e përmirëson vetë vetën, këtë herë për 70 me 56, në thelësi Kartrajt për Kuljuhovicin, blokade Altin Morinës, mirë mbyll Janjeva, Kartrajt për 3 pik, Dion Hajosaj në kërcim atje, Arjan Mehmeti, sa bukur, vjen deri te një mismatch. Ndrimi gabushëm i lojtarve, Arjani Mehmeti mbeti me Robert Kartrajtin, dhe shrydzoj këte luajti me shpin rolling i shpejt i Arjanit për të afru rezultatin në 70 me 58. A një seri pas asaj miniserie prej 6 me 0 dhe përsis prej 68 me 55, në këto 2 minutat e fundit, Prishtinasit arritën të përgjigjen me një miniseri prej 8 me 2, për të afru rezultatin në 70 me 58, gjë e cila e nevrikosi atje trajnerin Edi Gjellalia, cili kërkoj me një herë
time out e pat treshën e Altin Morinës, i cili ka 17 pikë, ndërsa Arjan Çallaku fantastik, deri tash 19 pikë të tij. Po ashtu i shkëlqyeshëm edhe Driloni, e kanë lëshuar pak dorën të dyja skuadrat sa i përket treshëve. Kemi 8 treshe të realizuara në këtë çerek nga 4 secila skuadër. 12 pikë e përsi për penë dhe 4 minuta 18 sekonda deri në fund. Cartwright, Bojku, Kuluhovic, Driron Hajrizi dhe Dardan Berisha, tandemi duo bombastike, duo dinamike Pejane, e cila me të vërtet në pranver ishte në form, top form. Edhe njëherë Dardani deporton, i pandalshëm është, dy herë bën të njëjtën gjë në diagonalin nga ana e kundërt, realizon, ndërsa Dioni edhe njëherë kërcen, herën e parë hush, nuk arrin ta kap këtë top. Cartwright, Dardani dhe Driloni atje. Driloni luan me Mehmetin me shpinë. Opa, blokade Arjan Mehmetit. Kundërsulmi shpejt i Altin Morinës, i cili do të deporton, edhe Dion Hajosaj shkakton gabim në hapë. Cartwright, i cili ka 15 pik, sa ka dhe Driron Hajrizi. Dardani hapët atje, kërkon blokun e Kuluhovicit, dhe për tën atje në thelsin daljet në mënyrë të paluar. Është kjo hera e dytë sonte që Dardani dhe për tën realizon dhe daljet në mënyrë të paluar. Herën e parë realizojnë nga via gjuajtjeve të lira, pas deportimit. 19 pikë të Dardanit, 100% i sakt nga via gjuajtjeve të lira në loj. Kën Don Poloshka, në vend të Arjan Mehmetit. Mbrojtje e Dardanit më angazhuar tani. Arjan Çallaku e humb këtë top pas presingut të Dardan Berishës. Bojku për Kuluhovicin, i cili nuk realizon. Ishte i vetmuar atje nga maja e drejt kançit apo zonës së ngjyrosur Sidoni. Deporton atje Don Poloshka. Dhe edhe njëherë Dardani atje ishte i vetmuar. Opala, Driron Hajrizi shkakton gabim personal ndaj Arjan Çallakut. Edhe njëherë 75 me 58 plus 17, seri prej 5-0 e PS. Pas ati ngushtimit të rezultatit, edhe 2 minuta 10 sekonda deri në fund të çerekut të tretë, gjatë cilit Peja përsëri ka 6 pikë më tepër të realizuara. 22-16 është aktualisht në këtë çerek. Kuluhovic pranë Muhamed Elianjevës, i cili vetëm i ngrit duart, i ka 3 faulla. Muhamed Elianjeva. Pranë Poloshkës është Bojku, bloki Hajosajt. Hajosaj për Altin Morinën në thellësi, asistim fantastik atje i Dionit. 15 pikë, 7 kërcime, dhe ky është asistimi i tij i parë për Altinin, i cili i realizon 19, sa ka edhe Arjan Çallaku. 19 pikë, në fakt 20 i ka Dardani pasi realizoi edhe gjuajtjen e lirë. Cartwright atje e komplikon. Dion Hajosaj është lënduar atje. Ska don sulmi i PS. Do të kemi ndrim të lojtarve. Beç Kovaci
në vend të Dardan Berishës. Arjan Mehmeti në vend të Dion Hajosajt, i cili luajti me të vërtet edhe një luaj fantastike. Djaloshi i ri, i cili është e ardhmja e basketbolit Prishtinas dhe Kosovar në përgjësi. Një gjenerate re e cila po vjen dhe nëse kemi diskutuar për situatën pandemike në Kosovë dhe si po zhvillohet ky edicion, atëherë lirish mund të themi se opala, Altin Morina këtu befasoj të gjithë për 77 me 62 dhe bëhet lojtari më efikas në këtë ndeshje deri tash me 21 pik. Gjellavja kërkon që të lëvizin më shpejt lojtarët e PES. O, edhe një herë atë që e bëri Dardani, e bëri edhe Driloni, kosh faul, identike sikur se edhe në çerekun e parë, kishim 3 raste prapo e përsërisat serin prej 19-0, kur Driloni, Dardani dhe Kuluhovic depërtuan, realizuan dhe undalën në mënyrë të palior, duke i shënuar edhe gjuetit e lira. Driloni e bën këte përsërit, sikur se dhe Dardani pak më parë, për 80-62 dhe përsëri është kjo e përsia më e lartë prej plus 18, dyherë në këte duel deri tash patën 18 pike përsi. Arjan Mehmeti kërkon hapsin, dalë tani Arjan Mehmeti në mënyrë të paliuar nga qendra Pejane Kuluhovic. Është ky fauli i treti ti, 4 faula i ka Albin Berisha, 3 i ka Beçkovaçi, o dhe Perović i ka 2 faula. Është interesant të themi se banka rezervë e PES ka realizu 27 pik, kurse ajo Prishtina se as një të vetme, pra rezervistët Pejan ka realizuar 27 pik, kurse Prishtina si vetëm 0 pressing në këto 10 sekundat e mbetura. Cartwright bukur i shmangët të gjithë dhe Cartwright depërton dhe kërcim atje në sulm dhe pik në fund të çerekut të tretë për Amel Kuluhovicin, i cili tashmë i ka 14 pik dhe 12 kërcime, ka realizu double-double. Në anën tjetër vetëm edhe t'ju informoj se në Rahovec rezultati është 73-47, edhe 5 minuta 23 sekonda, në fakt edhe 5 minuta 6 sekonda pa përfunduar ndeshja atje, dueli cili po ashtu filloi nga ora 19:00 dhe është duke u transmetuar në Art Sport 2 në komentim të Ulpiana Emrës. Pra tashmë lirësh mund të themi se Rahoveci, i cili e përfundoi kampionatin e suspenduar 2019-20 të Superligës në pozitën e dytë, ka startuar me fitore. Kurse këtu, pas tre çerekëve të parë, PEA ka e përsin prej 82-64, është kjo e përsia më e lartë në këtë duel e PEA-s prej plus 18 pikëve, tek PEA lojtarët më efikas me 20 pik Dardan Berisha, i cili ka dhe 4 kërcime, 3 asistime dhe 3 topa të vjedhur. Me njëherë pas ti është Driloni me 18 pik, 5 asistime dhe 4 kërcime. Robert Cartwright, playmakeri i shpejt atomik, 15 pik, 5 asistime dhe 4 kërcime, kurse lojtari i 5 startuesi i 4 i cili ka realizu pik 2 shifrore, qendra Amel Kuluhovic, tashmë ka double-double, 14 pik e 12 kërcime, në anën tjetër të Sigal Prishtina, po ashtu tre lojtarë, ajo treshja e cila u dalua edhe në pjesën e parë, Altin Morina 21 pik, Arjan Qalaku 19 pik, 5 kërcime dhe 4 asistime, dhe Dion Hajosa i cili ka 15 pik e 7 kërcime. Arjan Mehmeti depërton, kërkon kontakt atje me Kuluhovicin, mirë, po Driloni e spastron situatën atje, kërcen ishte më i larti
e bën kërcimin e tij të pesë, i ka dy pesë, shitoni pesë asistime, pesë kërcime, bukur blok atje i Drilonit, e pranon topin, por nuk realizon. Shumë bukur e bëri pick and rollin me Cartwrightin. Arjan Mehmeti e ka hapsinën e lirë atje, por vendos të asiston për Meriton Ismailin. Nuk bëhet egoist dhe Meriton i shënon pikët e tij të para. Kuluhovic, blok i mirë atje. Edhe një top i vjedhur tani kundër sulmi shpejt. Dhe Arjan Mehmeti me ngulitje nuk e lëshon rastin atje në asistim për 82 me 68. 4 pikë të shpejta në start, së pari me asistimin e Arjan Mehmetit, i cili edhe më pati mundësi që të realizoj i vetmuar, mirë po vendosi të agzoj Meritonin nën kosh, Meriton Ismailin, i cili realizoj pikët e tij të para, e më pas Arjani në asistim të Arjani tjetër Shalakut, arrin të përfundoj me ngulitje kundër sulmin dhe detyron trajnerin kroat të PSV Edi Gjellalien që të kërkon time out, nuk lejon dekoncentrim në start të qerekut të katërt trajneri Gjellalia, dhe me njëherë i këshillon lojtarët e tij që të koncentrohen. Interesant se të dy skuadrat kanë realizuar nga 8 treshe, PSV u ndash 19 tentime, Prishtinës 16, dhe gjysma këtyre treshe kanë arë në qerekun e tret, kur e lëshuan dorën snajperistët e dyja skuadrave, se cila skuadr realizojnë nga 4 treshe. Bukurat i Arjan Çalaku, faul i Meritonit nëse nuk gaboj. Lojtari 22 po, ishte Meritonia i cili shkaktoj faul. Referët e panë më mirë, në vine gjuajtjeve të lira. Kuluhovic, cili deri tash pati 5 tentime dhe realizoj 2 gjuajtje të lira, jo dhe shumë efikas nga via gjuajtjeve të lira në pjesën e parë, këtë herë duket më i koncentruar. Është interesant të themi se në ndeshjen kundër Bashkimit për Superkup nuk u gjend asnjëherë në vinë gjuajtjeve të lira. Këtë herë 100% i sakt Amel Kuluhovic, 16 pike, 12 kërcime të tij, 7-4 është sonte. Ndaj ti sonte janë shkaktuar 5 faula. Do tjetë sulmiri, 14 sekunda për Bardhe Kalterit, të cilët janë në minus prej 16 pikve. Edhe 8 minuta 28 sekunda, sonte i qetë Andin Rashica, i cili u paraqit pa Edo Azemin, i cili mungon dhe Fisnik Rugovën e lënduar. Opa, edhe 2 sekunda, dhe me gjithate Meriton Ismaili realizon 4 pik të Meritonit për 84 me 70. Albin Berisha, pra në ti është Don Poloshka, i cili luan mbrojtje, Beçkovaçi për cilët atje nuk ka pozitë të lirë mirë, po shmangët Dardan Berisha e gjenë me tabel për 86 me 70. 22 pik të Dardanit, tentimi Meriton Ismailit për 3 pik nga distanca, i pasak tentimi i par i ti për 3 pik. Altin Morina pran Dardan Berishës, i cili e kalon shumë letë. Gjithate e hum topin Altini në kundër sulm të shpejt. A, bukur atje asiston për Arjan Çalakun.
Elus Regjin, do të kemi përsëritje të këtij rasti. Edhe një herë ta shohim deportimi i Altinit për Arjan Çallakun. Nëse mundemi edhe prej kandit tjetër ta përsërisim. Koshi anulohet, është gabim personal i Altin Morinës, para se të pranonte topin Arjan Çallaku, pra para se të pasonte tek Arjan Çallaku, fauli Altin Morinës, do të jetë ky fauli i tret i Altin Morinës, 86-70 mbetët 16 pike përsi, Beçkovaçi i shmangët presionit të Çallakut. Mbrojtje më agresive tani e Prishtinazve. Çallaku atje e pengon Dardan Berishën, Altin Morina. Bukur nga ana e kundërt i shmangët pengimit të Dardan Berishës për 86-72, 23 pikë të Altinit. Nga ana tjetër 22 Dardani. Po duket po bojnë gara Dardani dhe Altini, kush ka me qenë kosha shënuesi më i mirë. Blokada tje e Meritonit, Drilonit. Megjithatë, Driloni e gjen rrugën, e pranon pasin nga Dardan Berisha. Asistimi Dardanit. I katërti ka dhe katër kërcime. Arjan Mehmeti, një crossover i tij depërton, mirë po pengohet nga Perovici, kundër sulmi i shpejt Dardan Berisha, nga ana e kundërt. Është kjo hera e katërt sonte që Dardani e bën këtë nga ana e majt, depërton në anën e kundërt të tabelës. Tri herë ka realizu, këtë herë u ndal në mënyrë të palijuar dhe do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Sonte 100% i sakt nga penalet. Dardani vazhdon të jetë ashtu 3-3 nga gjuajtjet e lira për 89-72. 23 pikë të Dardanit. Herën e dytë Kuq mbetet me 23 pikë të realizuara. Sa i ka dhe Altini. Ati Koshi është në loj për Arjan Mehmetin. Shpejt atje për Altinin, i cili bombardon treshja e katërt e Altinit nga 6 tentime. 26 pikë të tij. Perović mbetet atje i vetmuar, opa, gabon mirë, po e vjedh topin Albin Berisha dhe disi jashtyen Perovićit për ta përmirësu Alo Qandra Malo Zeze gabimin e më parshëm për 91-75 plus 16, ndërsa ka mbetë dhe 5 minuta e 12 sekunda deri në fund të ndeshjes, tentim për 3 pikë. Arjan Çallaku tenton ta përmirëson edhe herën e dytë, nuk arrin. Kërcimi ti i 7, por mbetet me normat pik. Më pak se 5 minuta deri në fund. Arjan Mehmeti, Dardani me të vërtet shumë thjesht atje, po depërton e dërgoj topin në kënd nga pozita e ti Albin Berisha për 94-75 dhe kjo është tash e përsia më e lartë prej plus 19 pikëve, ndërsa kanë mbetë edhe 4-45 deri në fund. 94-75, treshja e Albin Berishës, 5 pikë të tij, ndërsa ka edhe 3 asistime Albini. Vazhdon katërshja
peshës parë, peshës startuese për anën tjetër ajo më efikasja, 23 pikë Dardani, 20 Drilon Hajrizi, 16 Kuluhovic, i cili ka double-double, 16 pikë, 12 kërcime, dhe Cartwright, cili ka 15 pikë. Pra, në total, dyshja Dardan Berisha dhe Drilon Hajrizi, 43 pikë, apo kjo katërshe e peshës startuese, pra, në total, ka realizuar 75 nga 94 pikët e skuadrës. Rezervistët e PS 29 pikë, në anën tjetër me hyrjen e Meriton Ismailit dhe ato 4 pikët e tij janë të vetmet që i kanë realizuar rezervistët Prishtina sonte. Natyrisht Prishtina 100% vendore, një ekip shumë i ri, i cili arriti të triumfojë në Supercup gjatë vikendit, por që sonte po luan pa dy lojtarët e peshës startuese, Fisnik Rugovën e lënduar dhe Edo Azemin, i cili po mungon. Perović, Besh Kovaci është atje në kandi vetëmuar, faul është ky i Altin Morinës, i cili e pranon me njëherë, është ky faul i 4 i Altinit. 4 faula i ka shkaktuar në këtë qerek, pra në qerekun e 4-t, Prishtina, çdo gjë në shenjë të numrit 4, Drilon Hajrizi realizon, pra qereku i 4-t, 4 personale Altini, 4 faula Prishtina, ndërsa Driloni realizon pikët e tij të 22-ta, Arjan Mehmeti, edhe pse pati hapsin për të realizuar për 3 pik, nuk e bëri këte, vendosi të pasoj të Atiku, i cili asiston për të prapa dhe Arjani e zbut disa avantajin në 96 me 77. Njëste një pik ishte avantajin më i lartë i PES. 3 minuta 34 sekonda, opa, atje një slalom i vërtet i Altinit. Përshka këtë protestës Besh Kovaçit, i cili mendoj se Altin Morina e kishte shkelur vin aty, ndërshkot me teknike, është kjo personalja e 5 të ti, largohet Beqa nga loja. Do tjetë një gjuajtje e lirë për Altin Morinën dhe topi do të rivohet nga anash. 96 me 77, time out ka kërku 96 me 78, më falni. Edhe kjo gjuajtje e lirë e Morinës, i cili tash në total ka realizuar 27 pikë. Time out ka kërkuar Andin Rashica, 3 minuta 28 sekonda pa u përmbyll ky duel. Janë këto pikët e Meriton Ismailit në asistim të Arjan Mehmetit parës, pra edhe më pas ngulitja e Arjan Mehmetit. Ju thash me hyrjen e Meritonit në qerekun e 4-t, bëhet lojtari vetëm rezervisti Sigal Prishtinës, i cili ka realizu 4 pik, nga ana tjetër, banka rezerv EPS ka realizuar 29 pik dhe këtu edhe qëndron në dalimi, 25 pik më tepër të realizuara të bankës rezerv të skuadrës vendase sonte, është edhe dalimi 96 me 78, 18 pik e përsi për PN, edhe 3 minuta 28 sekonda deri në fund të këtij dueli. Arjani kërkon atje kontakt me Drilon Hajrizin, nëse nuk gaboj. Në vijnë gjuajtjeve të lira, Arjani
i cili realizon 6-5 nga vija gjuajtjeve të lira, po thuaja i pagë gati, i pagë abueshëm, e dërtet luajti mirë sonte Çallaku, 22 pik e 7 kërcime, 4 asistime të ti, pressing tani në tërfushëm e një peshës pak më të shkurtër dhe më të shpejt, është duke luajtur Sigal Prishtina, blokade Arjan Mehmetit, kundër sulmi shpejt Altin Morina, nga koshi në kosh, mirë, po shkakton gabim në hapa. Ska lidhje që gaboj, i thot Andin Rashica atje vazhdo me pressing, Perović i shmangët atje presionit të Arjan Mehmetit. Dardani bukur me rolling, dalet në mënyrë të palejuar nga ati koshi. Do t'jenë dy gjuajtje të lira, është ky fauli i pesti i Prishtinës në Çerekun e 4-të. 2 minuta e 39 sekunda pa u përmbyll ky duel, plus 15 për Pejan. Dardani ka 23 pikë. Vetëm një gjuajtje të lire ka huq nga 4 tentime. Më efikasit e kë vendasit, 24 pik të Dardanit. Ja, e shka dasha të them pak më herët është se me të vërtet kjo pandemi ka ndiku negativisht të shumica lojtarve. 7 muaj pas saksisht, 7 muaj e gjysmë është kthyer në aksion Superliga e Kosovës pas ndërprerjes me 13 mars. Dhe nuk ka dyshim se kjo ka ndikuar negativisht, sidomos te ata lojtarë që janë në moshën 30 plus, pra më të vjetër se 30 vjeç. Bukur atje Arjan Çallaku në deportim, realizon 24 pik të ti, Altin Morina 27, së bashku 51 nga 83 pikët e Sigal Prishtinës, pohim dal nga dal në 2 minutat e fundit të duelit, plus 15 për Pejan Cartwright. Bukur atje, usa lete, kaloj atikun atje dhe realizon Cartwright për pas një kohë të gjatë, 17 pik të Robert Cartwrightit, Don Poloshka për balë ka Albin Berishën, depërton Doni dhe a realizon pik të para, bëhet rezervisti 2 tek Prishtina si që realizon sonte. 185, fauli atikut nga ndaj Robert Cartwrightit. Në anën tjetër, pra lirësht mund të themi se Rauveci ka startuar këtë kampionat me fitore 88-65 ndaj Vllaznimit. Dërsa këtu edhe 1 minutë e 33 sekonda pa u përmbyll dueli. Peja ka plus 16. Cartwright është përsëri në vijnë e gjuajtjeve të lira. Herën e dytë e huq mirë, po e përmirëson. E kap topin. Është ky kërcimi i tij 5, ka edhe 5 asistime. Pressing. E po shpejt atje me pasime, Driron Hajrizi kërcen, Arjan Çallaku e blokon atje, kundër sulmi shpejt, por edhe Dardani e vjedh topin, dhe tani situata 3-3, asiston Cartwright për Driron Hajrizin, 24 pik të Drilonit dhe asistimi i 6 i Cartwrightit. Altin Morina ndalet në mënyrë të palejuar nga Marko Perović, i treti i ti, 103-85, e përsia më lartë PS ishte 21 pik, 96-75, 3 minuta më herët. Altin Morina i sakt nga tentimi i ti i par, 4-4, i pagabueshëm nga gjuajtjet e lira, dhe, po më duket që i rashëm sysh,
Huqja ti e parë nga via gjuajtjeve të lira, gjësejt 28 pikë të Altin Morinos. Cartwright dalet në mënyrë të palijuar nga Don Poloshka, cilë e pranon me një herë atje. Do t'jenë dy gjuajtje të lira për Cartwrightin. 18 pikë të ti. Nësi realizon të dyat, atër do të bëhet lojtari i tre të kpejanët që ka shënuar 20 apo më shumë pikë, 19 Cartwright, 105-86. Njëzet pik të Cartwrightit. Tentim për 3 pik i pasakti Don Poloshkës, edhe 25 sekonda deri në fund. Në loj do të hyn Ermal Bojku. Dhe kërkon Edi Gjellalia që të gjithë rezervistët të ngritën në këmbë. E largon nga loja Dardan Berishën për t'i tregu respekt dhe për t'a përshëndet lojtarin më efikas me 25 pik, 20 pik, Cartwright 24, Drilon Hajrizi. Pra kjo treshe realizoi 69 nga 105 pikët e PS. Kosh fauli Cartwrightit, 22 pikë të ti, dhe nëse e shënon edhe këtë atër do tjetë Dardan Berisha 25, Drilloni 24 dhe Cartwright 23, jo, nuk u bë kjo, edhe natyrisht Ariani Asqe sulmon koshin dhe Andin Rashica e uron atje trajnerin kroat Edi Gjellalia, i cili edhe filloi aventurën e ti kosovare me fitore ndaj Sigal Prishtinës me rezultat të thell 107-86. Tek Pea, më efikasi Dardan Berisha, 25 pik, 5 asistime, 4 kërcime. Drilon Hajrizi po ashtu ka realizuar double-double, 24 pik, 11 kërcime dhe 5 asistime. Dhe Robert Cartwright, i cili ka 22 pik e 6 asistime, një tjetër double-double. Amel Kuluhovici, lojtari i qendrës me 16 pike 12 kërcime, në anën tjetër pa dyshim dyshja Altin Morina dhe Arjan Çallaku ishte fantastike. Altini 28 pik 5 kërcime dhe Arjan Çallaku 24 pike 8 kërcime, ndërsa Dion Haxhosaj luajti me 15 pike 7 kërcime, Arjan Mehmeti ti mungoj një kërcim për double-double, 10 pik dhe 9 kërcime. Ishte kjo e tëra saj përket të ndeshjes parë në derbi në edicionin e ri 2020-2021, 107-86 është rezultati finali këti duelin, dërsa në ndeshjen tjetër Rauveci ka startuar me fitore me rezultat 88-65 ndaj Vllaznimit. Nesër i kemi dy ndeshje në program. Ndeshja e parë është ajo ndërmjet të Ponte Prizrenit dhe Golden Eagle Lyllit me fillim gora 17:00, ndërsa me fillim gora 19:30 me njerë pas asaj, po ashtu në palestrën Sezai Suroi, dueli i dy rivalve të vjetër Bashkimit dhe Trepçës, pra një double header si i thojnë në NBA, apo dy ndeshje rresht, një pas një dhe knaqësi të basketbolit kosovar direkt nga Sezai Suroi përmes kujt tjetërve se platformës më atraktive dhe më ekskluzive në vendin ton Art Motion. Ju falënderit për vëmendje, natën e mirë.